ke ajo? Do kursej. Shife ça di Bejtali, se u do del nga Salihat e se baj shpiun e te budallaqkër. O Siri! O Siri, hajde këtu me dëfshavarin. Me, e zezë, ça dreqi do, moj qene, ça do? Ça dreqi do, ha? Be ti, ku ti thua shtuti? Ja vjera, ure, ulu, ulu aty, ulu. Të ka babaja gjatë, bë, bësh një kafe? Ça do ti mi? Kafe, be. Po si me, unë si kam bërë mamas time, do të të bëj ty. O mort, ja të shplaf ty. Gjë, gjë këtu, ti mos bëj më kështu, se të dave nga Saliu, se Saliu me të vua më gjon. Do më ndash? Që dhe prap gjë? Do më ndash nga Saliu, unë i kam me qeftikat firma që jemi martuar. I kemi certifikate, po certifikatën e grisur, e di këtë? Hajde bi kafe shpejt, që? Ça do ti mi? Kafe. Jo, mi fare sa bëj kafen, fare. Vete e thire Saliu, ti? Ue, zeza, Që? që gjeti me këtë s'më gjeti. Ue, po prit, më prit, tash. Ose, motra lere fare, mos të bëj kafe. Pse? Po se dua kafe unë, unë kam leka, që dua kafe unë? Ka fituar motra do të arrira ke amerikane, më dhe ca leka ta. Po karriget kështu, si karriget, ue, ha, ha. O ja karrige të reja, me motra që të bëj unë? Po ti e ke shpinë alamet, mi e ke Hë, shpinë be. alamet, së Hë. të mund të mort, ja të Ue, zeza. Ti gjë këtu tani, se më ndërpreve, nuk do të pritet vjera. Ça do? Ku diu që e ke sheprit një gjë do të arrija, ku diu, më dhe ca lek. Një bast kështu, ka ja bërë me lek, po të kafe do dhapi. Kështu që s'ka nevojë ta bësh të kafen, u vete me pi kafene. Po kur u bërë edhe, po, ku e bëre foton të që të nxorën ty ata të quan tek ajo fleta? Fëtër, E. ja di gari gjitë. Ue, e zeza, po si të zgjodhën, kështu bëj po ti të shplaf, ti të trëm ditën, jo më natën, që po të dalë kështu si fantazëm. E zeza, ç'të të më... E vesin e bëri për të qeshur bëj, tek të bërtja. E zeza, ç'të të më dhoishi, motra jo. Unë e bukuria bukurive be, e në msha ti bëj, u të hek të bërtja. Që këtu, që këtu. Le na me këto shami, moj, le na, moj, këtej e lyer e ngjyer kjo, këtej me shami. Dëgjoj dere këtu tani. Ça do? Ça do? Kafe nuk më bën, bëre vesh. Tani do shkosh edhe do më rregullosh dollapin e Saliut. Ça do ti mi? Dollapin e Saliut do më Pare rregullosh. zvete, unë si kam palosur, më E. të përdishte me maja, palosë, na, paçerri, edhe unë zveja. E. I thaj Saliut. O njeri, do vete unë tashi, do vete, po prit Ik, se kam ik. punë. Do shplaf të mortja, mortja të E shtu e dej. Po martova me me ata Sali, unë do ndajemi, do ndajem, po. Do ndajem, E, do dash, je me certifikat? do ndajem, divorci, nuk do vete, se divorci bën sa kur si ti isha martuar 500 herë. Po kështu do ndajemi. Iku i ke të iku të shplaf të bërtja. E zeza, thash do psillë i Saliu nuse, edhe do bëj një dërgua bet. U vetëm gjithmonë me televizor e vetëm ta vita des gjatë televizorin nuse, vetëm le me dëgjoj, mua bëj atë be ditë për ditë. He, që bëri? I do dhe lekët. Ajo, vida, ue, seri do vjedhi lekët, bëjte do dhapi Saliut. Ika ta ka flagrancë, ika!